Ky tregim popullor mbështetet nga Çka je ra ma zonë këto e djallë? E ke ungj kryt, sikur me t'ra huna në tokë. Qa u bon kështu që kaq mërzitshëm? S'di babgjysh. Kesh tu menu, a do të na vjen qajo grue mo a jo. Po më duket qysh pe shoh une, këtë tokën do të m'ja unë drejtorit. Nuk po na rrinë gratë, çka u bo me neve, kështu nuk e di. Hajde bre nipi jem, shnosh kryt se kapuqa ka sa dush. Po edhe, ajo s'ka ku me shkue, u shkue qatje qare pa u kthye, s'ka se s'gjon ma mirë se te ti. Po, me konë shnosh, kryet kapuqa sa dush. Po, po, shnosh. Edhe kryt pa kapuç nerdh. Zoti e ka lonë me pos një qohin ngatë. O isholla ju shkojnë gratë edhe juve tonëve ka 2-3 javë s'u kthehen. Qatëherë ma besoni mu. Se kur po thom une po du me gjetë dikun një grue ju po bëni hajgare me mu. A pe shihni që shpia pa grue s'bën. Gjysë ditës të rrohen sytë që ty besen nuk sheh. I, babgjysh, mi pos vjet e tua, nuk isha mërzit. Qyre e ke mush plot këtyhen, nipa e mesa, sa thëminja këtë, veç dil në kodër kqyre. E sheh qatëherë. O, s'kam çka me dalë ju unë me këqyrë, jo. Shyqyr që jeni ju, e isholla jeni shnosh. Po, fisnikja e ka venin e vet n'shpi. Edhe ti, mos u bo magore me u mërzit kaq shumë. Po n'ardhtë mirë, mos ardhtë qovë, dy pe gjojnë një tjetër. Apo jetë tu vajtu gjithmona? Qa ko kjo verone që s'po bëj ka e në qofë në amur. Tu në e paska lujt antena apet. Na beta këqyri. Oj, plok! Hej, mëri! Fale ti njeri. Bjerë ma prej shtaf si gërë që tu, se u prish këvinë unë radije nuk punon, ai ka lujt antena peta, çka shkretin ko, kur ty i ben pedi. E pusit pa të marrë ty më smi. Hej, mëri! Vaj, plok! Po, çka u bo tasht? Bima një topët vilo da letë tim tashtu se po më hupën se s'kam kujlo. Gut të shpejt! Ja, s'bën ke pa dona. Hej, mëri! Vaj, grua! Fol bre, fol o ti njeri. Bjeri me do dona se ty ben bon nuk del kjo pa dona. Që do dona janë dikun? Bimi shpejt. Që ti njeri edhe donat. Edhe tjera here kur t'ja nissh me punu diçka, ma mirë thojëm mere e ndreqe vetë ti. Po qa koft kjo punë Allah hile kështu se herë t'ja nissh diçka me bo, unë duhet me të nejt të kryt. Po është zoti u myta tu hec anej e knej, jum lodh. Se ki tjera punë, valla. Ti do më mnejt të kryt që tu s'ka të më vynë mu me m'i afru aletet e sent. A peshe që meta pa ngulojmet. Po ha se s'u bo nami me ato lajme posh një zot, po çka pi jep veti ciklet? Psa me thonë që jetu një mirë diçka? E kush ma ka prek këtë veronë radia? Kush pe prek senet e mi? Atë këm thonë rumi mos mi prekin. Bile radin mos ma prek. Pasha zotin ma heret Valdetin e pash që e kish pas në dorë, ngojke diçka djali. Ai qatëherë kur e pat në dorë, kjo bëjke boll mirë. Edhe e kryti qato çka pat me ngu e la te veni vet qaty. S'besoj që e ka prish Valdeti. Po kjo vetë po prishet, o ti njeri. A e ke pa që sa here o të të prish e s'po të bon kjo radi. Hajt që i kallzojnë atina, veç sa të më vjen që mi prek senet e mija. Thuj më mos mi prekën aletet? A peshe? Me të më pangu as një lajmë, shkun lajmet. Po, se s'u bo nami posh një zot me ato lajme edhe ti kuku nona jeme, që veç jetu e nervozu vehten. Po ha ti njeri se ty be edhe në marrë zhvesh qaq edhe ti, edhe s'jetu një diçka të mirë. Le kitë viron e radije. Shuj mëri, ti a peshe që në të në unë do më kollë. I në rrugë Amerika e Rusi në me veti. E na pa ditë kur gjotë, du me ditë çka po bohet. Du me nej pak si hazër. Kur kërse të një vënë. Që këshyre bre çka thot. E neve të na ka met me mësu Rusinë e Amerikën. Po le bre ti njeri posh një zot, po çka marrëm vesh na, a kush na ngon neve a? A nive mëri kesh votime, i shia e djali Sabris, po marrë kemi politikë. I kish qitë do fleta, na përru rene, rene, edhe vallohi do të me votue, marrë mos me votu i unë jashtë. Po, një ti njeri që po m'kallëzon mu. Ti gjithmonë e jetë ke votu. Je dal ke votu edhe për mu edhe për veti. Dil, jepja votën kujna dush. Ja, tash po thujnë gjithë cili ko me dolë veç e veç për veti me votu, s'ka më me votu për krejt. U, u, më shurdhofshin. Po dashka me dal krejt vet. Jo, ty be unë s'um dal se kur një teme nuk jum dal. S'moj ti njeri, më vje zor. Kap shko voto që shke votu gjithë. Ja, s'po bojke. Pa dol me votu, po në nalë që penzijat. Çka bujmë na pa penzija? Ku? Ja. Gjyqe. Ja, valla ti njeri. Masi të ka punat e penzijat, po dashka me dal, edhe pse bre boll zor po më vjen. Si më dal kur, po, po dashka me dal si vjet. Jo më kallajo, mësojnë, veç ja bëni rrumullakçat. Trap, edhe një që ka ma kënej, trap, edhe qaj s'ki punë ma shumë. I merr syrmet me veti se vaki nuk sheh atë. Po s'pi marr syrmet heq, unë ti si t'ja bëjsh atë rrumullak që të ato që të njëjtë bi bjen apet veç taksirati mu enun e me ardh që atje. Se apet qysh të thoni ju burrat. Shushuj? Vallahi po m'duket të ves. E që më boni farë ustahi edhe une. Kejt pi ndreqi. A, usta i madh. Tu nejt ungjun këtu edhe tu t'i afru une kejt aletet çka të vynë. Po hajt masi je usta, ndreqe t'ja tradi se 100.000 punë i kam. E u çova po po m'duhet me nga mas teje qështu ton jeta më shkoi. Hajt se të kallzoj unë çka po bëhet, mos u bë marak. Përdorimi i emigracionit si një armë nga Rusia dhe aleati i saj, Bjellorusia. Ne po shohim se çfarë po ndodh në shumë vende të Evropës. Drejtor a mujte? O vallahi ka dalë pasagjem. Të pashë aty mirë që erdhe me ndrru një llaf. Pshtjelle një cigare? A, një të rritë. Ti e di që nuk e pshtjell. Moti e kum lonë. Po dule te shkolla edhe që aty mëse me thash hajt vi pa katrulli ta shoh që to se ty ben po më shko të vedhe atje në shpi thash mu ka bo tash edhe këto edhe atje thash vi pak që to të rri. Po ja kuptoj kurgjo s'ta gjonë që të mirë e kije, po mirë bone që erdhe e ndrrojmë një llaf, se pasha zotin po mërzitna që të. E më pasagji. Kur po të shoh kështu të fort, i shnosh, para do dite e pote ditëlindjen 82 vjet. Si top, mashallah si top. Po bash, po kom qef me dit, mu më kallzu qatë farë reçete, qysh me met njeri qështu, edhe i shnosh dhe me pas gjithë shumë. E more Jakup, deshta me të kallzue, po s'e di a ki durim me m'ngu tej në fund. Bash po ta qef me të nije. Baba jem rahmetlia, Kur ish kon i ri, fëmija nuk i kishin parnu, 3-4 fëmijë kishin pas dek para meje. Kur jom le une, ardhshin miqasia e kojshia me bon për hajr, tonë tu lut, ishalla ka ymër. Kurrkush s'kish thonë, ishalla ka edhe nafakë. E një me une ymër po, po, nafakë hiq. M'vdiq gruja, të kisha pas edhe një grua u konë mirë, bile që tash në pleqnit me ndrru një llaf me ta. Kqyre basaxhi, sa e po zatet mi, po thue grue e grue. Qja pishe, shpin, po, dy shpia. Djel e, nipa e, tona të mirat e Zotit. Kqyre drejtor, nuk është mirë me lujt fjalët. Se pasha zotin ta boj ma zi se Valditi. Ai ta ka vjerr kanopin aty u ta hupi krejt. Njeri kur te fol fjalën duhet me i dalë zot edhe me majt. Jo bre basaxhi, hiq mos u bo marak. Se kysmet Allahun e kum thonë edhe po thom apet se pa ta gjet një të mirë kurrë s'kum me lanë. Që ti sa t'jesh gjallë mu ki mu m'knu rahmet. E qashtu pra bre drejtor. Edhe mos bon vila vila tu m'i përzi punët, po njeri një herë flet e man fjalën. Kqyre basaxhi, veç edhe ju nuk është mirë herë me ngjit e herë me hjek kanopin pej mexhës aty. Moni fjalët edhe ju. Kqyre drejtor, na të kemi dalë burra, ta kemi da trollën qysh jemi marrë vesh. Veç edhe ti duhesh me pas kujdes çka po bjen këtu. A përse atij Samis s'po kallzojnë se Tahmina ju ka nonë, s'po vjen mo. E jo me gjetë çka të gjonë shudhës me prue, po këqyr bile nej rob të hajrit edhe kur të prësh. E vallahi në basaxhi nga. Edhe une me sa di kum dalë fjalësh. Më kanë thonë për m'jav gjetë ka një nuse, u ja kum pru. Po pse nuk din ata me mojt e me rujt, unë nuk kam faj. Edhe një diçka, unë nesër muj me ta pru ty një. Po a mun e man, a din me dojë rreth, aty nuk di, s'të garantoj aty. Kqyre drejtor, ti e ki për detyrë me ma pru këtu. A rrin, a s'rrin, është punë e jeme. O, djali jem. Hajde no. A tesha hala tu palua? Jo, bre, një maicë kështu e lypë qëtu. S'di ku m'ka metë. Po de po. Gjithë tu lyp maica more bir edhe ti. Ani, ani. Paloja teshat, paloja. Non. A thua do të më ktheje qaja grue edhe një herë ajo. Pse shumë marak je bo, bire? Nuk ka bre non puna që jem bo edhe shumë marak, po... Tu ka shkaj. E more djali. Nuk e di zahere nafakën e kishe ju krejt qështu. Une kur jum martu ty be baba jem s'ka pas lyp qaq shumë. Po kur e kena martu Remzijen, o qa ka pas lyp baba i sajna sa senet e sa. E maj n'men kur shkum me da vade, për një fydëz pej, e ka pas shty vaden edhe dy muj ditë. Edhe u desht m'u kthy ata e me shku me ja ble atë fydëz që ty be po të bëj besë sen nuk ju ka dasht. Po qashtu u kon. E maj men more bir kur e morëm tri javë ditë veç bukë e kryp kena hongër. Qaq që asnjë gjo n'ahër nuk na met që u desht me i shit krejt. O dreq e gjys na ka ba kjo Selvi. E ti bre djali jem, pesë ari tokë i ke dhënë. Kena sot shyqyr Zotit, hiq mos u bo marak. Nuk e di bre nonë pse nuk e mora ditë që kesh me babën. Unë e di që atje në sheher ka punë shumë aja. Po të më shku një men e me hypë autobusit e me shku me marrë. Po me bo mos me ardhë edhe një herë, Fort inati më vjen unë. Qa po më thu ti me bo? Oh, more bir. Nuk të kish thanë nona me shku vetë. Prit edhe pak. Po ti bre bir masi o qiky telefon. Provoj edhe një herë e fol me to. Kqyre ça po të thot. Mos shko m'u bo hor aty para tyne se ku me di çka të thojnë a, qysh të presin a. Nuk je bre djali jem bash qasi djali që me shku me lut gjithkon. Thirre n'telefon edhe një herë. Po thua, nuk muj me thirrë unë. Aja u desh me më thirrë mu. S'muj unë me thirrë mu. Po që me të thonë nona o bir. Ti edhe pe vet nonën, edhe apet po thu s'muj ashtu. Prit edhe një ditë bre bir. Po edhe mos ardht, mos u mërzit bre, se u pasha zotin kofsha gjallë. O ja ta bi një nuse që s'ka kon këtu pari as mo nona. Ishalla bre nonë. Ishalla veç fort jom bo marak. Duhet nona duhet. Ja duhet me thirr, ja duhet me çu dikon. Duhet m'u marr vesh diqysh e m'i dhon fund kësaj pune. Ti je met kështu as vejan, as i martum. O ma zi zemra më plasi pi këtyne tjerve. Se nuk është që po bohna qaq marak e po tutna që m'jet i pamartu. Po s'kom pse dal te dera, a erdh nusja? Kur vjen, pse s'o ardhë? Që kjo mas shumti po më them. S'e di nonë, nuk di hiç ça do me bo. Men n'krye s'i kam. Flas une me babë tonin edhe një herë. E kqyrim qysh po ja bojna kësaj pune. Kqyre bre nonë fal ça po thot baba e kqyre tani qysh po ja merr menja edhe atina. Du me të vet edhe diçka bre bir. Fal nonë. Po me bo mos me ardh ajo mo. A mërzitesh shumë ti a? Ho, po thirr nusja. Halo? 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 S'është ja. Ha, kush ke bre bo? Kërkush. Që kërkush? Hej, subhanallah, që rëpëllën këtë telefon, herë një, në herë tjetër, bam, bum, cu, pa do me bo. Edhe pasha zotin sa njeri të thirë, ko më na bo shtaj që tu ka ty benajlon. Çka të tha? Jo s'foli kërkush, gabim po më duket. Ai, s'nite asnjë za as kur të... Hiq, allo, allo, kurkush, hiq. S'u kon ajo nështë. Oh. Flas me Bob Tonin. Ja bojnë aty qysh. A një vërënon, falë kështu që po thatë. Lej këto të isha, hajtë se. I nriqim. Çu dil pak. Çu dil der kjo dite. Dil që aty me shoqni, fol një llafe, bon një muhabet. Dil. Ka mu bo mirë. E në koft hajr, ishalla është edhe kismet e kthehet. E që sa hajr bre bir, kurr ma n'ki derë mos ardht ajo. Çu djali jem. E mirë, nona. Kum kujtu që veç për qika, o zërej për djem koka dhe mazi. E më njeri, po fort më knaqë zemra që s'ju shkoj bash që kanë menu. A ja, qpipka e vogël kishe, sot erdha, pja festoj babgjyshi ditëlindjen. Se budallica kem unë Sania që s'di të mrejat e tina, që sa e kena, jena në këtë shpi e kena vjehër, m'ja festu ditëlindjen dul aje. U, po mirë që s'i shkoj qysh doshti zemra, mal më ka bo. Boll mirë besojna, bile që u munua me bo diçka. Ajo reja jote aty ke veç për mësysh. Edhe ti je tu i kqyrë veç rejat e Sanis. Tona sa pja kqyrë kanë herë budallakit. Vallahi, no njeri, bash si yll e hanë ka zdrit sot. Të hepe dimija të dallomat që rreshin, drit ka bo, kitë oborrin e ka zdrit. E pe kunata jote hiq s'dul. Ja, s'po muj se jam smuti çka po më dhem kryt, ja. Pse? O s'ka mujt me dalë me ma pa pehrin të më sjell nëpër oborr. E nona loqken ja hongët asaja që sot bash loqken e shpirtit ma ka flladit. Po grue, po. Mu po, po. Po si e qelke gojën me fol, mu hidhke me ja resh e me thonë shuj. Rrej që aty, po apet badihava ajo s'ngon, qa si është ajo? Po le bre njeri se vjen të mësu edhe aja e ri është. Ti e pe sot, vallaj, bash sot zemrën ma ka knaq. Po, ti e pe, te vllai jot e kishin shti telefonin, as me kallxu as hiq, as me thonë hajde folni me djala. Hina mrena mi la durt. Kur e pash thashë e keni marrë telefonin, a po, e kanë marrë baba e nana i dhanë zër, hatri rejave. Kush është në telefonin sot hatri rejave? Po nese, ti edhe në borxh të hifsh, telefonin du me pru në shpi. Bon çka dush. Oj grue, po çfarë borxhi sot? Po cilin ta kqyrsh më llugë se tjetri? Ku është sot borxh s'ta them? Po me kqyrë bre te drejtori, ai kqyrke me ble tokë, nështë ati jep, thuj tani, ja lypi djalit mi qënë dhe t'i kthej. Po i grue, me thonë t'i qënë djali, na djalin Gjermani, me dalë me lyp borxh, s'moj bre, marre po më vjen me djalin Gjermani, na me dalë me lyp borxh. O puse e marrë edhe ato që kur s'ke as për veti, as për neve. Shkoj që atje kush hajrin sen s'ja pa. Ti shkon ble qësajde, të kish një mu nëpër ara, nëpër fusha, nëpër shpeje. E, moj grue, sa lavde na jena tu ja çu atij djali nëpër hallk. Po na çon, s'po na len me hjek sen për të hiq. E virani kurrë sen nuk na qet. E, të kisha dit, pik loti për ta s'kisha qitë. Sa vajin e pata bo kur shkoj ai për dere. Po ti a për me të çu pare kojsha, që gjithë atë vaj e bone tri dit ratë nejte. Bile u tutsha që po jes edhe pa ty krejt. O, pi zemrës plas po foli se apet evlad e kam, s'kam ku e çoj. Po edhe po më dhimet edhe... Leje grue, ishalla ajo shnosh, po a pe sheh ti që edhe këta tjerët po dojnë me shkue. Kena me met qëtu fikall vetëm, si dy gjygyma. Ka po shkoni more? Pa shkoj me fol me Majmëta. Shihem. Po pasha zotin, ma mirë qaj, non dy jes, që s'pe shohim ça po bën, se që kë që na kallit zemrën para syve. Po, thëshe, po ma flladitin zemrën. A po ta kallin, a po ta flladitin që është? Kuku për neve. Allah ila veç mësë përëna. Çka e ke marrë more këto prej kuzhinës? Ty be gjeta se të gruja mi ishe mirë, por dur, qështu me luftë, se që me botë? Çka ishit more zot ju kështu, çka ishit ju kështu? Pash zoti i boni njeri 82 vjet, në fund tha, jo, tha, unë s'e kam ditë lindjen, jo, unë si kurgjo, jo, jo, s'e kam ditë lindjen, në mal doni me m'çu. Në mal? Ja gruja më por në mal vëlla, gole mos e kise, nuk bje me ecë larg që. O lindere qëto. Pse çka po lyp atje? Qysh more çka po lyp? Qysh çka po lyp? Gjithë atë organizim që e kom bo, ej, an... Ani une, thojsha, me marrë naj muzikë, mu kënaq, shyqyr që une nuk e kom marrë kërkon me muzikë, se horë më kishit bo. Qave, Muzika të pomeva? Ja, gruja jam aty. A në televizor, kur t'i shoh, nerva më shkojnë. Me asi që e dredhujnë qafën kështu, edhe ju më shkojnë. Jo, gruja jam aty, muzika jem veç për të pome. Bile në televizor, kur t'i shoh, e di që dikush paska hecë. E ke po? La! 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 Që, e ke po? Që, që, veç qështu e bojnë? Të jo, gruja për të në nuk janë aty, s'din asas. O, burri jem, bre, po ti koke për opera, more, çfarë talenti? Hajde, çu, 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 çu. Për, për çka? Që unë e dirigjoj. A din mu më dirigjua? Si ata, po, hajde. Një, dy, tre. Figaro, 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 Figaro fa, Figaro fa, Figaro fa, Figaro, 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 Figaro. Nal më pak. Wow! E pse s'ma nalshe pak ti apet që kesh të plos? Ku e Valdet he Pavarot? A ba qka? Mos më shoj, se atë kitë thëm. Nuk po të shaj, Pavarot. A di kush u kon Pavaroti, bre? Ku? Wow! Jo, nuk e di, vallaj. Ja, kesh të dek. E pse gruja e mime kur t'i shoh qështu kallabllak ata 50 veta. Të jo, këqyre, veç i dredhojnë qafën. Njoni që atje gruja em, sa të munët qëtë me duro, nal, no, nal, no. Ata sa ma shumë gruja em, hesi dhojnë, dhe, nuk mund mi nal, mi qëtë me dik, si kur ti mu. Ja, o zot, sans po du ma shumë, veç ama durimin, o zot. Hej, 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 hani ama durimin. Qysh më në sy me je po lutesh ti ama durimin, a? Kush o durimi? Kush o durimi? A pak të ka dhonë zoti ty, burrin tënd, veç po e lyp durimin në sy me je, a? Di ma vlerën, oj gruja jem, di ma vlerën! Ja, pasha, një zot, une, që s'luj në këtë shpi, kurkun s'kom me lu. Sa më nëna, mu knaq me të ja ty për në reni. Ja, vallahi, kjo më idhnu, tash tri katër ditë nuk kom folë, por prit, prit dreq. Qyre, qyre. Edhe qyterisë për i ka. E unë me shku mi lyp pare borxh. Ja, ty be. Kurrë nuk e lypi pare borxh këtina. Halo, a ka gepës numër 3 qysh je? Mirë, bebi, qysh je ti? Mirë. Qysh pe kalon këtu? Mirë, super ti? Mirë, mirë. E, a muj me përdor telefonin? Po bebi, përdore, për ça ta ky? Okej, kam me fol me majmëte. Me kanë? E, me nonën teme. A, me nonën, po, po, ban, për ça ta telefonin, fal, fal. Dankeschön. Qysh? E faleminderit. Po dhe bi, boll se pe prish, kur kur që ka shka se ka sjellë. E jo më thanin e ka numrin e gotë. Halo më të, qysh je, a je mirë? Po mirë edhe une, faleminderit, a jeni krejt mirë, fata edhe krejt. E shanin qysh e kam? A, po më ta dhe mu më ka marrë malli për to shumë. A mo po më stanin se gati kom me bind këtë gipsin, ta më dhe kena me o. Sherë gipsi. Shac, mamu. Alo, gjyshe. Qysh je, a je mirë, mirë, mirë. Qysh të dohet? Ka dalë se s'po duket, ku është? Ku met? Alo, qysh je gjyshe, a je mirë? Po mirë, mirë, na kejt me shacin u knaqëm. I na dol te lupa, te qeni, i na dol në sheher, kena ble tesha, jom bo kuller. Kena m'u knaq kur të vina atje. A? A? Merre se ty po të lyp. Po, ama. Hala, po më ta. E, kështë, në ka thonë veç ka vetë, kështë e ka kazu shka kena bona. Po më ta, po, kena me ardhë kazëva, gati e ka me bindë. Pa mas tani, po, na vëjnë kjo atje në i veç atë qani më shëtit, shëtitet edhe vetë, se këfar nuk shëtitet. Po, E po, po i kam ble tesha të reja kështu, edhe e kena lona naj ditë me shku në disko, amo një herë nuk po munëm. Po, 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 më stanin. Jo, kë gipsi që shtë po më fat diçka ka herë fat, po s'e kuptoj. Po, më stanin, amo po, kena marrë, edhe dëna mi abo tani unë e këti atje letrat që mos më këthy kë heq, edhe me shtim puna, për dënë mi thonë s'po munëm me shku. Tani kë lypë më këthy apet. Të fola për bën, të fola për bën, nëna jeme. Faleminderit. Po. Faleminderit bebi. Amo, tash po dëna me shku, se nuk po muj me fol shumë, se këta s'kam pos telefon, që tash e kam bo këta që shifujnë, mi zhallor të këtyne, edhe kë aga geps numër 3 është të këshirë pak, se kesh, po. Ani më ta, hajt, tani unë e fulli apet naj ditë tjetër, hajde të fola, tënk, të fola, të fola po fët, që shtë ju thëmë këtyne, hajde, bye, qës. E, me konë fule kështu ka gjatë bebi? E, me nonën tem, Gjermani. Gjermani? Po? Ku, ko më na bo shtrejt me Gjermani, të na shumë kë viron telefoni. Shë pa fat. Hajde, mira, mira. Po. E, faleminderit shumë, tash na po shkujna. Hajt të dha morë, me njerë kafsh. Faleminderit, afet, tëng. Faleminderit, mirë. Hajt, ditën e mirë. E s'ko më na fikri drejt telefoni, herë një, herë një kanë marrë të kur pa nalë. Thojsha s'pe bujna heq. Qetash, nalin mujsh. Thank you.